Mbështetja për protestat e grupeve të ndryshme shoqërore që kërkojnë nga qeveria përmirësimin e nivelit të jetesës ka qenë dhe mbetet vendosmërie pa lëkundur e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kjo konfirmua nga sekretari i përgjithshëm i kësaj partie, Endrit Brajmllari, në emisionin Forum të TV1 Channel. Ai e konkretizoi këtë qëndrim me mbështetjen që kjo parti u ka dhënë edhe kohët e fundit studentëve dhe qytetarëve tek Unaza e Re në Tiranë. Në veçantë problemin e këtyre të fundit, Brajmllari e përgjithsoi për të gjithë qytetarët. Si mund të ndihet çdo qytetar i këtij vendi që nesër çohet kryeministri i vendit thotë këtu do zhvilloj një projekt për interesat e mia klienteliste, për aferat e mia korruptive dhe të prishim 1300 banesa. Si do ndihet? Banesën që kanë gjithë më shtret, që kanë 28 vite që investojnë tek prona e tyre. Dhe shëmbja e atyre banesa aty, është mesaj për çdo zonë të Shqipëris, në Shkodër, e kudo, që e i nesër të vjen të shpije e ote të shpije ime, dhe e prish pa pyetur ligjin fare, thotë këtu bi një vepër, do bëj një vepër publike, tjerë me ratë. Brajmllari tha se qeveria Rama duhet të largohet, ndaj dhe përgatitemi jo vetëm për zgjedhjet vendore, por edhe për ato parlamentare. Që Lëvizja Sërisë për Integrim është e gatshme që nesër zhvillohen zgjedhjet. Tjeni të bindur që ky kryeministër i papërgjeshëm, i cili ka humbë nga realiteti në cilin ne jetojmë, nuk ka më besimin e qytetarëve të vendit. Largimi i Edi Ramës do të jetë për të ardhur keq, sepse do të jetë shumë i vimshëm për të. Sepse Edi Rama ka shkuar shumë lart në raport me qytetarët e vendit. Edi Rama i trajton qytetarët e këtij vendi sikur të jenë qenie eksperimentale. Edi Rama me politikat e tij, me strategjinë e tij, me korrupsionin që ka krijuar, me papunësin që përkalon vëndi, por dhe me skemën e ti korruptive, kriminale të koncensioneve, i ka vërfruar shqiptarët dhe ka humbë besimin e qytetarëve të vëndi. Si pas sekretarit të përgjithshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Endrit Brajmllari, për Edi Ramën ka vetëm dy grupe interesi, oligarkët dhe krimi organizuar. Prandaj kjo qeveri është e papranueshme, tha Brajmllari, dhe një orë më parë duhet i hap rrugën, si pas ti opozitës së bashkuar, për të krijuar qeverin që zgjidh hallet e shqiptarve dhe jo të klaneve.